Për të barazuar, për të më të barazuar në hamam. Ku po shkon? Se ti po shkon aty me me Po, barabar, qysh je? Po çka u bo, çka u bo, ka hini Për hajr, për hajr, për hajr. Çka për hajr, çka për hajr? Për hajr. Çka për hajr? Për hajr që erdha unë se kisha mujtë mos me ardhë hiç. Po për të më keshët, kur të të naimi tokësor edhe satelitor, se më do këtë qysh tokësor më ulë kështu. Po, a? E satelitor. E satelitor me hypë nalt. O, pasha zoti, po që ka ra bërë pi lupqit. A po i sheh sa, a po i sheh sa të bukur janë, beso, tamam si krejt borëbardha, Po me princër, jo me shkurtabiqet, me princër, me princër. Borëbardha. Qere, Veç valla që tash kur t'i rrok na hem qisha që një na kanë në një. Uha, për hajr 8 marsi, dita e grus, dita e grus, po dita e grus e gjithë, po s'di edhe unë që po përzi pa një. A, a, gjithë është, a? 365 ditë në emë dita jonë. E, pa që pa në koni atëhere. 8 marsi, 7 marsi thënë është i burra, po dhe na shkujna me ta, dhe me thonë apet. Apet aty, po. re. Ja valla u frigova që s'po vjen, se si erdhe nomin e ke bo. Po, që të zot, sa herë vi, prej meje veç mësoni, a është qashtu? Çka? Çka? Qysh ka? Çka po mësojmë prej teje? Qysh po mësoni? Po. Një studim anglez, a di çka ka thonë? O, studim anglez. Po, në vitin 1932, një studim anglez, mos gabofsh angleze, kish pas emrin Reza, po tani ai shku në Angli me jetu, ja që vit, di qysh ja që vit, po s'është me rëndësi, ka thonë, dy pika, Richard. A? Richard ja kanë bo. Nuk ish kanë se me mjekër është. A me mjekër, Ja, nuk ish kanë, nuk ish kanë. Qysh ish kanë? Po, pasha zotin. Ai kish pa thonë, shqiptarët, lakna me hangër nuk hajnë shumë. Po, kur t'ja dhojnë me folë, gjithë lakna vja fusin. Vallaj, Sofi, me, ka qenë festa, vërtet, vërtet, kjo javë ka qenë më shumë festë e juja. Festë e nënës, edhe është bukur shumë kur është festë e nënës, e motrës, e gruas, e femrës, e ne po mundohemi të tregojmë që po ju lëmë që të jeni të barabartë me ne. Jo, valla na knaqt. Kush pe bë bukën e qyqe. Ha? Edhe jam ka lëshu zoti apetitin, guhe na tri herë ditë tani. Barabart për. Po çfarë? Po çfarë barabart jalla hile? Po gruja në Kosovë është e shkel. Ja, Pas pori, pse duhet me flajti deri 10 e Mihrija duhet mu çu n'tetë, pse hajt? Se që është në tjetë Naimi, mu, ja qysh pi bjen Naimi, mu që tjetë Mihrija dhe? Po. E ke përzije, rrugën ka qosh e ka bjen, po... Je, unë nuk, po, unë e di qysh bje, qysh qona. A e patëm presidentin deri me tani femër? Po, po. Ndër, ndër shtetet e rralla, të Ballkanit e të Evropës juglindore, besa dhe të botës, po, presidente. Po, na gjithë kur del ta janë nisë me livdu, se sa ka aty, je po gabon aty fetja, je po gabon, se këta tjerët me shkollë, nomin pe bon që sa është folin, jem jam hishkelën për me nxirr papushën mas veshi. Vesh Naim, po. je marrë një studim tjetër. Ja, ja, jo, femrat është shumë, shumë problem. Pse problem? S'ka që ju bjen fije. Pse nuk ka që na bjen fije, po, shtë pyetja? Për shembull, sa, sa jeni të reja, po, nuse, nuse, po. ja, s'po vyn vjehrra, s'bën vjehrra. Vjehrra guhen qaq, shuplak. A po, a? Po. Pastaj, kur po plakeni, jo, s'po bën nusja. Ja, va nusja, s'po bën si më prish kejt tash në iPhone-a. A po, a? Po, normal. A pe sheh që s'e kena gabim? Jo. Vesh Naim, ky popull ja ka nisë edhe mu më dhimt? A po të dhimet pse? Po, Naim, se po të kallzoj një doktor e veta, thash, a është e vërtet që populli shqiptar harxhon pështymë mas shumti? Se qiti gishtin me menu, thash, mos meno se po, se a ke po shqiptari? Po, nonën që ka bli ai kerr të mirë. Po. Harxhon pështymë. Po, nonën ati që ka maru shtëpi të mirë. Po, nonën kamermoni që din... Ne që ty, e? Ai, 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 ai. A kushtrimin, a? A pa kushtrimi, ja, kushtrimi është i mirë, është edhe djalë i mirë, sani. Vesh Naim. Po thëni ju po folni për nona. Po. E po folni për gratë moshuara që edhe aty e nona. Po. E po folni edhe për këto çika të reja që dikur kanë mu bë nona. Edhe po kemi respekt të lartë ndaj tyre. Po shumë, veç a, a ka mundësi ju ndajherë ju këngëtarët me knu naj kongë për nënën? Shumë kongë kemi këndu për nënën. Po, është Edhe këndojmë për nënën. Hajde urdhno, urdhno që s'kena për ju? Ani, a ta ftojmë edhe Mihrinë e këndojmë një këngë për nënën. Fijet për t'u barazuar me burrin. A thua akoma? Për të barazuar, për të më të barazuar në hamam. Ku po shkon? Se ti po shkon aty me me po barabar, qysh je? Po çka u bo, çka u bo, ka hini këtu? Për hajr, për hajr, për hajr. Çka për hajr, çka për hajr? Për hajr. Çka për hajr? Për hajr që erdha unë se kisha mujtë mos me ardhë hiç. Po për të më keshët, kur të të Naimi tokësor edhe satelitor, se më do këtë qysh tokësor më ulë kështu. Po, a? E satelitor. E satelitor me hypë nalt. O, pasha zoti, po që ka ra bërë pi lupqit. A po i sheh sa, a po i sheh sa të bukur janë, beso, tamam si krejt borëbardha, po me princër, jo me shkurtabiqet, me princër, me princër, borëbardha. Qyre, Veç valla që tash kur t'i rrok na hem qisha që një na kanë në një. Uha, për hajt 8 marsi, dita e grus, Dita e grus, po dita e grus e gjithë, po s'di edhe unë çka po përzi pa lidhje. A, a gjithë është, a? 365 ditë në emër dita jonë. E, pa po çka po ankoni atëherë? 8 marsi, 7 marsi thojnë është i burra, po dhe na shkujna me ta, dhe me thonë apet. Apet aty, po. re. Ja valla u frigova që s'po vjen, se si erdhe nomin e ke bo. Po, që të zot, sa herë vi, prej meje veç mësoni, a është qashtu? Çka? Çka? Qysh çka? Çka po mësojmë prej teje? Qysh çka po mësoni? Po. Një studim anglez, a di çka ka thonë? O, studim anglez. Po, në vitin 1932, një studim anglez, mos gabofsh anglezi kish pas emrin Reza, po tani ai shku në Angli me jetu, ja kishin lidh, di qysh ja kishin lidh, po s'është me rëndësi, ka thonë, dy pika, Richard. A? Richard ja kanë bo. Nuk ish kanë se me mjekër është. A me mjekër, e? Nuk ish kanë. Qysh qysh Po pasha zotin. Ai kish pa thonë, shqiptarët lakna me hongër nuk hojnë shumë. Po kur t'ja dhojnë me fol gjithë lakna ja fusin. Vallaj, Sofi, me, ka qenë festa, vërtet, vërtet, kjo javë ka qenë më shumë festë e juja. Festë e nënës, edhe është bukur shumë kur është festë e nënës, e motrës, e gruas, e femrës, e ne po mundohemi të tregojmë që po ju lëmë që të jeni të barabartë me ne. Jo, valla na knaqt. Kush pe bë bukën e qyqe. Ha? Edhe jam ka lëshu Zoti apetitin, guhe na tri herë ditë tani. Barabart për. Po çfarë? Po çfarë barabart jalla hile? Po gruja në Kosovë është e shkel. Ja, Pas pori, pse duhet me flajti deri 10 e Mihrija duhet mu çu n'tetë, pse hajt? Se që është në tjetë Naimi, mu, ja qysh pi bjen Naimi, mu çu n'tetë Mihrija dhe, po. E ke përzije, rrugën ka qosh e ka bjen, po... Je, unë nuk, po, unë e di qysh bje, qysh qona. A e patëm presidenten deri me tani femër? Po, po. Ndër, ndër shtetet e rralla të Ballkanit e të Evropës juglindore, besa dhe të botës, po, presidente. Po, na gjithë kur del ta janë nisë me livdu, se sa ka aty, je po gabon aty fetja, je po gabon, se këta tjerët me shkollë, nomin, pe bon që sa është folin, jem jam hishkelën për me nxirë papushën mas veshi. Veç Naim, po. je marrë një studim tjetër. Ja, ja, jo, femrat është shumë, shumë problem. Pse problem? S'ka që ju bjen fije. Pse nuk ka që na bjen fije, po, pyetja? Për shembull, sa, sa jeni të reja, po, nuse, nuse, po. ja, s'po vynë vjehrra, s'bën vjehrra. Vjehrra guhen qaq, shuplak. A, po, a? Po. Pastaj, kur po plakeni, ja, s'po bën nusja. Ja, va nusja, s'po bën si në prish kejt tash në iPhone-a. A, po, a? Po, normal. A pe sheh që s'e kena gabim? Jo. Veç Naim, ky popull ja ka nisë edhe mu më dhimt? A po të dhimet pse? Po, Naim, se po të kallzoj një doktor e veta, thash, a është e vërtet që populli shqiptar harxhon pështymë ma s'shumti? Se qiti gishtin me menu, thash, mos meno se po, se a ke po shqiptari? Po, nënën që ka bli ai kerr t'mirë. Po. Harxhon pështymë. Po, nënën ati që ka maru është shpi t'mirë. Po, nënën kamermoni që din... Ne që ty, e? Ai, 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 ai. A kushtrimin, a? A pa kushtrimi, ja, kushtrimi është i mirë, është edhe djalë i mirë, sani. Veç Naim. Po thëni ju po folni për nona. Po. E po folni për gratë moshuara që edhe aty e nona. Po. E po folni edhe për këto çika të reja që dikur kanë mu bë nona. Edhe po kemi respekt të lartë ndaj tyre. Po shumë, veç a, a ka mundësi ju ndajherë ju këngëtarët me knu naj kongë për nënën? Shumë kongë kemi këndu për nënën. Po, është Edhe këndojmë për nënën. Hajde urdhno, urdhno që s'kena për ju. Ani, a ta ftojmë edhe Mihrinë e këndojmë një këngë për nënën. Fijet për t'u barazuar me burrin. A thua akoma? Për të barazuar, për të më të barazuar në hamam. Ku po shkon? Se ti po shkon aty me me po barabar, qysh je? Po çka u bë? Çka u bë? Ka hini këtu. Për hajr, për hajr, për hajr. Çka për hajr? Çka për hajr? Për hajr. Çka për hajr? Për hajr që erdha unë se kisha mujtë mos me ardhë hiç. Po për të më keshët, kur të të Naimi tokësor edhe satelitor, se më do këtë qysh tokësor më ulë kështu. Po, a? E satelitor. E satelitor me hypë nalt. O, pasha zoti, po që s'ka ra borë pi lupqit. A po i sheh sa, a po i sheh sa të bukur janë, beso, tamam si krejt borëbardha, Po me princër, jo me shkurtabiqet, me princër, me princër. Borëbardha. Qyre, Veç valla që tash kur t'i rrok Naim qisha që një na kanë në një. Uha, për hajt 8 marsi, Dita e grus, dita e grus, po dita e grus e gjithë, po s'di edhe unë çka po përzi pa lidhje. A, a gjithë është, a? 365 ditë në emër dita jonë. E, pa çka po ankoni atëherë? 8 marsi, 7 marsi thojnë është i burra, po dhe na shkojna me ta, dhe me thonë apet. Apet aty, po. re. Ja valla u frigova që s'po vjen, se si erdhe nomin e ke bo. Po, që të zot, sa herë vi, prej meje veç mësoni, a është qashtu? Çka? Çka? Qysh çka? Çka po mësojmë prej teje? Qysh çka po mësoni? Po. Një studim anglez, a di çka ka thonë? O, studim anglez. Po, në vitin 1932, një studim anglez, mos gabofsh angleze, kish pas emrin Reza, po tani ai shku në Angli me jetu, ja që vit, di qysh ja që vit, po s'është me rëndësi, ka thonë, dy pika, Richard. A? Richard ja kanë bo. Nuk ish kanë se me mjekër është. A me mjekër, e? Nuk ish kanë. Qysh qysh Po pasha zotin, ai kish pa thonë, shqiptarët lakna me hongër nuk hojnë shumë, po kur t'ja dhojnë me folë gjithë lakna ja fusin. Vallaj, Sofi, me, ka qenë festa, vërtet, vërtet, kjo javë ka qenë më shumë festë e juja, festë e nënës, edhe është bukur shumë, kur është festë e nënës, e motrës, e gruas, e femrës, e... Ne po mundohemi të tregojmë që po ju lëmë që t'jeni të barabart me ne. Jo, valla na knasht, kush pe bë bukën e qyqe. Ha? Edhe jam ka lëshu Zoti apetitin, guhe na, tri herë ditë tani. Barabart për. Po Po çfarë barabart jalla hile? Po gruja në Kosovë është e shkel. Ja, Pas pori, pse duhet me flajti deri n'dhetë, Mihrija duhet mu çu n'tetë, pse hajt? Se që është në tjetë Naimi, mu, ja qysh pi bjen Naimi, mu çu n'tetë Mihrija dhjetë? Po. E ke përzije, rrugën ka qosh e ka bjen, po... Je, unë nuk, po, unë e di qysh bje, qysh qona. A e patëm presidenten deri me tani femër? Po, po. Ndër, ndër shtetet e rralla të Ballkanit e të Evropës juglindore, besa dhe të botës, po, presidente. Po, na gjithë kur del ta janë nisë me livdu, se sa ka aty, je po gabon aty fetja, je po gabon, se këta tjerët me shkollë, nomin pe bon që sa është folin, jem jam hishkelën për me nxirë papushën mas veshi. Vesh Naim, po. je marrë një studim tjetër. Ja, ja, jo, femrat është shumë, shumë problem. Pse problem? S'ka që ju bjen fije. Pse nuk ka që na bjen fije, po, pyetja? Për shembull, sa, sa jeni të reja, po, nuse, nuse, po. ja, s'po vynë vjehrra, s'bën vjehrra. Vjehrra guhen qaq, shuplak. A po, a? Po. Pastaj, kur po plakeni, ja, s'po bën nusja. Ja, va nusja, s'po bën si në prish kejt tash në iPhone-a. A po, a? Po, normal. A pe sheh që s'e kena gabim? Jo. Vesh Naim, ky popull ja ka nisë edhe mu më dhimt? A po të dhimet pse? Po, Naim, se po të kallzoj një doktor e veta, thash, a është e vërtet që populli shqiptar harxhon pështymë ma s'shumti? Se qiti gishtin me menu, thash, mos meno se po, se a ke po shqiptari? Po, nënën që ka bli ai kerr t'mirë. Po. Harxhon pështymë. Po, nënën ati që ka maru shtëpi të mirë. Po, nënën kamermoni që din... Ne që ty, e? Ai, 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 ai. A kushtrimin, a? A pa kushtrimi, ja, kushtrimi është i mirë, është edhe djalë i mirë, sani. Vesh Naim. Po thëni ju po folni për nona. Po. E po folni për gratë moshuara që edhe aty e nona. Po. E po folni edhe për këto çika të reja që dikur kanë mu bë nona. Edhe po kemi respekt të lartë ndaj tyre. Po shumë, veç a, a ka mundësi ju ndajherë ju këngëtarët me knu naj kongë për nënën? Shumë kongë kemi këndu për nënën. Po, është Edhe këndojmë për nënën. Hajde urdhno, urdhno që s'kena për ju. A ne, a ta ftojmë edhe Mihrinë e këndojmë një këngë për nënën. Mihrija, hajde s'keni lutëm. Një duartrokitje.